Si kamiqa. Të dy që të një, ky këto është 1.5 motor, a është 1.0, benzin se ky është Son 1.0. 1.0, i ka 115 kuaj fuqi, ky është 1.5 me 150 kuaj fuqi. Mandena i kemi Octavia që janë në akcion, 2.0 dizel që limuzina. Që ato që kanë edhe në fillim, Po, që që ato. ato kanë shumë buta. Pse tu në aksion janë në zbritje Rajsana? Po, të rëndë dhe më thonë me 100 personit edhe janë të shku këtë gja mirë, kush ka fat mi zonë prezent, ka pos një sasi këtë gjatë konsiderueshme, këtu realisht me të kallëzoj drejt, problemi është që te këtu u konë parapon tenderi për institucione shtetërore, për polici edhe për do institucione. Rreth 80 kerra janë konë, edhe ka dështu si tender, edhe fabrika më na ka dhënë mundësinë dy lote mi do, një herë janë shit 40, më ndej që tash para një jave na ka leju edhe që të 40 që tjetër me shit, janë me çmime promocionale. Na jena tu i shit me A janë të 27. frakta na i sen kështu, a? Zero, zero. Jo, po... Më thash mos kam pas asnjë rotacione, mos i thet për institucione. Ajo janë porosit, po nuk janë dorëzua sen se ka dështu tendera. Ah, okej. Ja, këto mos e pa. Okej. A mujna mi po mrena?